Paraditja e së mërkurës në vendkalimin kufitar të Moriçanit ishte qetë sidomos në dalje, ndërsa në hyrje qindra automjete prisnin në radhë për të hyrë në vendin tonë. Sipas shërbimit të policisë kufitare, prej disa ditësh dhe deri të martën ka patur fluks, ku qarkullonin mesatërisht rreth 14.000 persona në ditë, pjesa dërmuese në hyrje emigrantë që vinin për të festuar Krishtlindjen dhe festat e fundvitit pranë familjeve të tyre. Të mërkurën ndonse ka rënjë të fluksit, emigrantët vijojnë të futen në Shqipëri, ndërsa nga kjo pikë përcollen edhe urimet për Krishtlindje dhe vitin e ri. I uroj gjithë besimit krishter, Krishtlindjet, se ne jemi musliman. I uroj një vit mbar, një vit suksesshëm. Faleminderit, i uroj gjithë shqiptarët një fund vit sa më të lumtur, të gëzuar, të bekat me gjithë familjet e tyre, edhe me të vërtet ishte një eksperiencë e mirë. Unë kam 2 muaj që jam në Maltezi dhe jam shumë i lumtur që po rikthehem në vendin tim. Urimet gjithë krishterëve Krishtlindjet, urime festat e fundvitit, inshallah na prin 2026 Shqipëria në Evropë, gjithë të mirat na prinë mbara këtu. Unë Krishtlindjen e festoj, urime Krishtlindje për gjithë krishtlert, e gjithandej. Urime vit i ri, dëshiroj gjithë të mia në jetë, çdo njeriu. Ta është për Prizren kismet. Do shijojmë pak Kosovën e Shqipërinë kismet, do shijojmë ne. Rrov Shqipëria, rrov Kosova, rrov gjithë Shqiptaria. Nga dita e mërkurë deri në ditët e para të vitit të ri 2026, vendkalimi kufitar i Moriçanit është përgatitur me të gjitha masat për të përballuar rritjen e mundshme të fluksit të qarkullimit si në dalje ashtu dhe në hyrje. Sipas rasteve do të punohet edhe me procedurë të përshpejtuar me qëllim që të evitohen pritjet në radhë.